Sulmi 24 shtatorit në veri të Kosovës ku terrorist serb të udhëhequr nga nënkryetari i listës serbe Milan Radojčić. Vrana Frim Bunjakun kërkohet të diskutohet dhe të dënohet në Këshillin e Europës në Strasburg. Në tryezën e Këshillit tashmë është propozuar një draft rezolut që u bën thirrje përfaqësuesve të 47 shteteve anëtare të dënojnë në mënyrën më të ashpër agresionin serb në Kosovë. Kosova nuk është antare në Këshillin e Europës dhe draft rezoluta është propozuar nga deputeti Gjermani CDU, Knut Abraham, që njihet dhe si mbështetës i Kosovës, së bashku me deputeten demokrate Jorida Tabaku. Në tekstin e rezolutës, që do të diskutohet të hënën e 9 tetorit, thuhet. Kjo rezolut i bën thirrje shteteve antare të Këshillit të Europës që të dënojnë në mënyrë më të ashpër sulmin e 24 shtatorit dhe ju bën thirrje vendeve antare të BE-s të iqin masat e miratuara kundër Kosovës në Qeshor dhe të kërkojnë nga autoritetet serbe që të sjellin para drejtësisë për gjejësit e sulmit, të cilët aktualisht banojnë në Serbi në përputhje me sundimin e ligjit. Gjithashtu draft rezoluta kërkon që Serbia duhet të përmbahet nga çdo përpjekje të mëtejshme për shkallëzimi që cënon rendin kushtetues në Kosovë. Kjo si një parakusht dhe për bisedimet e mëtejshme të antarësimit në BE dhe disbursimin e fondeve.